Gjatë 24 orëve të kaluara sipas statistikave të sektorit për punë të brendshme Tetov, për periudhën 3 gusht dhe 4 gusht 2020, për mos mosmbajtje të maskave mbrojtëse, gjithsejt për 57 persona, Tetov 40 dhe Gostivar 17 janë përgatitur urdhra për kundërvajtje, sipas nenit 6 të dekretit për katës të qeverisë. Gjatë kësaj periudhe nga Inspektorati Shtetëror Sanitar dhe Shëndetësor janë përgatitur vendime të reja për izolim për 19 persona nga Gostivari, kurse janë kryer kontrole ndaj 600 333 personave, të tof 301 dhe gostivar 332 persona, me vendimet të tila dhe nuk janë konstatuar për regullësi në respektimin e vendimeve. Më tregush 2020 reforës 12.20 -20 minuta në rrugën 113 në Tetov, gjatë bastisjes se një ndërtese të braktisur në Tetov, pjestar të politis nga SPB Tetov, kanë gjithur substancë të panjohur plur kafe. Në vendin e lartë përmendur janë gjetur dhe privuar nga liria personat bëllë 14 vjeqar dhe jesë 50 vjeqar të dy nga të tovas, të cilët janë bajtur në stacionin politor të të tovas për procedurat të mëtejme dhe të pasoj një parashtres për katëse. Më tregush 2020 në orën 7 në SPB Tetov, tovë, personja AB 36 vjeqar nga që Gostivarit, ka reportuar se të njëtën ditë rëthorës 15.20 minuta. Në një qajtore në të njëtën fshat. ka qeni sulmuar fizikisht nga pashkë i ti, SM punohet në zbardhjen dhe dokumentimin e rastit, si dhe do të ketë para stres adekuate. Më 4 gusht 2020, gjusë më ore pas mesnate në stacionin policor Gostivar, 42 vjeqarja më vën nga Gostivari ka raportuar se në të njëtë ditë, 10 minuta pas mesnate për para një objekti hotelerik në rrugën Mara Uringnova në Gostivar, Personi i i nga Gostivari ka filluar një grindje verbale me atë dhe më pas e ka sulmuar fizikisht. Personi i i është arrestuar dhe mbajtur në stacionin e policisë së Gostivarit dhe merren masa në zbardhjen dhe dokumentimin e rastit, ku dhe do të pasoj para shres adekuate. Më tre gusht 2020 në orën 18.30 minuta në bulevardin Videos Milevski Bato në Tetov, ka ndodhur një aksident trafiku. Vetura e panjohur e cila Pas aksidentit është larguar nga vendin gjarjes, ka aksidentuar këmbësorin AA 68 vjeqar nga Tetova. Në këta aksident, këmbësori AA ka pësuar lëndimet të rënda trupore dhe është transferuar në spitalin klinik të Tetovës për trajtim mjekësor. Inspektim në vendin e njarjes ka kryer ekipi inspektues nga SPB Tetovë. Më tre gush 2020 në ora 12.15 minuta në SPB 8 off, personi bëzë 38 vjeqar, i cilë është prezentuar si punonjës i ndërmarjes publike pyet e Macedonijës Gostivar, ka denoncuar se në peryudën nga fillimi korikut 2020 dheri në 2 gusht 2020, në malin që gjendet në zonën e fshatit kunof nga personat të panjohur, janë prerë në mënyrë të paliqme dhe janë bartur nga mali redhë 65 pëmë lisi, punojt në gjeqen e autorve si dhe zbardhjen dhe dokumentimin rastit.